Me këtë projekt do të identifikohen 6 deri në 8 lokacione me madhësi prej 300 hektarëve, të cilave u nevojiten më së shumti sistemet për ujitje, ndërsa pastaj do të përgatiten projekte për investime të cilat vijojnë. Konkurrenca në sektorin e bujqësisë dhe përdorimi optimal i resurseve natyrore është qëllimi kryesor i Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Ekonomisë së Ujërave.